se non è di andare a ruotare sicuro. Una cosa che sono un docente che ha la Università di Città Veterana. Docente che ha il proprio che ci sono andate al Partito Democratico per dire un disordine di Salendime. Per un numero di manieri era trasdiccio. Io vedo un caccio, per un campasso lì non credo che era un che per la tradizione, mi cazzano che quelle pietre per vendosse ne chiosca mai un sangue di sudismo. Gli avvendimi si mer personalisti in crotare baschi che da consai si berni baschi bozucci non più di casa neri per tutto discutere per tutto halletona per biglietto per taxa per subiecte e tecti si domos ma che ardu subiecte in grazie in 330 per pes cariche a spur pes 330 zetum se c'è istantare il Partito Democratico per discutere per zilina mot fondi del Partito Democratico se domos assai fatti ci sono di Luzia Bassa, sta candidato a dare una vota di basis, un cantore in studio, Antonio è che si ricomta il Partito Democratico, poi nel decretario è che si ricomta il Partito Democratico e Baschina di Lama, sono di Leonardo Oli, mi sembra di studio. Mi sembra di studio. Uno è che paga su un tafas, che mi dice problemi. Su un business ancora non cavate mai di hundes. Se questo è che ha bernie list, te vecchiam, dhe ai consiglio në kra e ka 300.000 lek ti aqon 530.000 lek bileta dan ikin 6 milion unë në rast të parë do të shiroja të shpreja vlerësimin maksimal sepse jemi në momentet edhe të përvjetoreve të krijimit të këtij televizioni i në datë 20 ka 20 vjet po pra po afrohemi i cili për fat mirë ka mbetur jo thjesht dhe vetëm dritarja më e fortë dhe më stoike e konceptit opozitar në Shqipëri, por mbi gjitha është televizioni i cili nuk ka bërë kompromis në raport me interesat e qytetarit dhe individit. Dhe kjo është për të përshëndetur. Për të mos humbur kohë dhe për të kthyer këtë. Kjo është merit e gëzimit, që kanë mbietuar një mjek nga Siaku, mbieton ashtu duke sërmuar duke vlerësuar ekranin, ka vlerësuar të gjithë. Dhe nuk dëshiroja ta kryeja në çdo nivel dhe domethënë apo në si më të. Jo, do të thënë emri dia, pa diskutim, pa diskutim. Ajo që është më e rëndësishme sot. Ajo që sot realisht po ndodh, që njerëzit me një lloj dyshimi e shohin domethënë si një mundësi apo si një fakt konkret, është nëse jemi në diktaturë apo jo. Prej tre vitesh, pra që në momentin që Partia Socialiste hartoi programin elektoral në 13, kam thënë kjo është vendosje diktaturës. Programi elektoral i Partisë Socialiste ishte vendosje e diktaturës, de jure dhe de facto. Filloi me de facto dhe sot jemi në de jure. Besimi i publikut, ajo që tha ju, se shpeshherë ne kritikohemi si opozitë që pse nuk jemi në gjendje të kthejmë vendimet. Në fund fundit të gjithë duhet ta kuptojnë, sot më shumë se kur qytetarët, që në fund fundit demokracia është numra. Pra atë besim që na keni dhënë, aq forcë do të shprehim. Pjesa tjetër, uzurpimi i këtyre numrave nga ana e shumicës aktuale dhe rikthimi në formën e një mandati diktatorial totalitar, është rezultati konkret. Ju thatë për punë e kioskave, po e fillojmë vetëm nga ky vendim. Jo kioskave, lokaleve. Po e fillojmë nga kjo, për të dhënë 2-3 momente dhe për të kaluar në çdo problematikë të qytetarëve. E para, a e dini ju që ne kemi më shumë se një muaj e pak që i kërkojmë shpjegime kryetarit bashkisë për procedurën ligjore, për vendimarrjen, kush janë prodhuar, si janë prodhuar, çlidhje juridike, ekonomike, financiare ke Bashkia Tiranë me kioskat, dhe ne nuk kemi absolutisht asnjë përgjigje dhe jemi drejtuar sërish gjykatës që të detyroj kryetarin e bashkisë pra, të na përgjigjë. Ju jeni lajm për auditorin ton, që ju jeni drejtuar gjykatës për ato kioska në Tiranë. Absolutisht, për të marrë informacionin mirë. Po, sepse duhet kemi informacionin për të kaluar në veprimet e tjera të procedimit penal. Pra duhet konstatojmë nëse ka shkelje apo abuzim me detyrën, sepse në fund fundit mbetemi me institucione dhe si të djathtë që jemi shtetin ligjor e kemi në parametrat maksimal. Kjo është e para. Vim ke elementi i ngritjes së çmimit të biletës. Ju e dini që çmimi i biletës u krye në datën 30 dhjetor duke vlerë 31 dhjetor në sekret plot. Kshu po tenton sërish Velia ta kaloj miratimin e buxhetit të ri dhe paketës fiskale. Heshtje totale, po kalon të gjitha nga aty ku duhet të mblidhemi njëherë në muaj me detyrim ligjor, po afrojmë gati 3 muaj që është kufiri i shpërndarjes së këshillit. Nëse për 3 muaj këshilli nuk mblidhet, shpërndahet automatikisht përcakton ligji. Ne po shkojmë drejt 3 muajshi vetëm e vetëm sepse Rion Velia e ka frikë transparencën.
edhe pse na e mbyll gojën në Këshillin Bashkiak, edhe pse i mbyll mbledhjet, edhe për ato 10 minuta që marrim ne fjalën dhe praq denoncim publik ka frikë. Ka frikë e vërteta, ka frikë e opozita. Ja, me mesazhe, ata i vendosin natën. Po pra. E kjo s'ka ti vendosin natën. Dhe qeshin ditën, nuk më janë si të pararsit e tyre që qanin ditën, ta qeshin ditën me popullin shqiptar. Edhe kioska t'i vendosin natën, dhe çmimet e biletës i ngritën natat, edhe paketën fiskale e miratuan natën dhe pa njoftuar asnjë nga bizneset, dhe pastaj pa pritmas, kur ne kemi bërë betejë pa fund në Këshillin Bashkiak, në dalje televizive, qytetarët, edhe me të drejtë, thonë që po ju ku ishit, ju opozita? Ne aty ishim, po qytetari ku ishte të na përkrahte? Sepse në rast se ne rreth rrotull bashkisë do të kemi të gjithë grupet e interesit dhe do të kemi qytetarët, të cilët kërcënohen me sistemin e ri të paketave fiskale, atëherë Erion Velia dhe kushdo Erion Velia nuk do të guxojë të veprojë. Por në rast se qytetarët rinë indiferent, apatik dhe shohin vetëm se çfarë do të bëjmë ne në një mbledhje të Këshillit Bashkiak, unë besoj që kjo nuk mund të shkojë kështu. Opozita e ka marrë përgjegjësitë e saj dhe ne jemi në betejë të përditshme duke denoncuar të gjitha aferat korruptive të zotit Veliaj. Por na duhet mbështetja e grupeve të interesit dhe qytetarë në rast konkret është grupi interesi. Më thoni ju kush nga qytetarët apo kush qoftë 5 qytetarë të vetëm na kërkuan një ditë, ne kemi dalë, por na kërkuan ata një ditë që të shkojmë bashkë me ta dhe të udhtojmë në autobuzët e transportit publik. Ku cilësia është e tmerrshme, në autobuzat e unazës të bie këmba në një minutë. Atëherë, kur cilësia është e tmerrshme dhe ata prej një viti paguajnë edhe 100 lekë më shumë. Çfarë morën nga premtimet e Veliajt? Absolutisht asgjë, vetëm për kejsim. Po a e dini pse zoti Beno? Për faktin e thjesht, sepse ai është një pazar prej 6 milion dollarësh, ku nuk dihet se sa përqind futin në xhep Erion Veliaj në kurisë të qytetarëve. Sepse në rastin do të kishte futur në dobit qytetarëve, gjithë do ta kishim duart rrokitur. Dhe çfarë ndodhi? Ku ne i thamë që ju nuk keni asnjë studim, sepse vendosja e një çmimi nuk është një tek apo trilli i një njeriu që i është besuar drejt. Kaloi një vit, duhet të kishte. Jo, pa i vërtet më të madhe. Kam 50.000 vota më shumë se kandidati juaj, më është dhënë drejta thotë për është dhënë drejta për të administruar i themi ne, po jo për të sunduar Tiranën. Nëse ti vetë shpallesh mbretit Tiranës, ky është problem perceptimit demokracisë. Dhe këtu jemi në këtë fakt, ai mendon se sot në bazë asaj vot besimi. Një betejë të madhe me Sanjeta Invest, kush është mbreti i Tiranës. Kjo është pjesë sepse ata këtu janë. Le të han kokat me syre, por mos han kokat e qytetarëve dhe bizneseve të Tiranës. E kanë automatizuar vetë ata. Le të han kokat me syre, por të mos han kokat e qytetarëve dhe bizneseve të Tiranës. Dhe vjen kontrolli i lartë i shtetit. Dhe çfarë thot kontrolli i lartë i shtetit? Eksaktësisht, fjalë për fjalë, ato që kanë thënë këshilltarët e djathtë në Këshill Bashkiak. Ku e kemi studimin, sa është vlera reale transportit publik për person, pse duhet të kalojmë në këtë ngritje çmimi, kush janë kushtet e reja ekstra që do të plotësojnë kompanitë e transportit publik e tjera tjera, sepse ky është një treg i rregulluar quhet ndryshe. Pra nuk është një treg i liberalizuar, ne nuk është se mund t'ja lëm konkurrencën e lirë dhe secili nxjerr një autobus dhe bën xhiron e unazës. Pra ka ca rregulla. Për arsye të shërbimit dhe specifikave që ka. Por, ti duhet të përkososh kriterë. Duhet të përkososh kriterë. Shumë kokëfor, jo, nga 11 autobuza që janë vinë në një ses të unazës, ka zgjitur në 7. Tani. Në 8 autobuza në unazë, mungoj, në raport që një vitë në parë. Më lejoni, po e dim shumë mirë të. Më lejoni të jasem, do më të vazhdoj. Pra e vinë kontroli lartë i shtetit dhe thotë që ju zotëri keni bërë një ngritje çmimi abuzive, të pastuduar fare. Tani. Kush do t'i paguaj këto, kush do t'i u kthejnë mbrapsht qytetarëve këto lekë? E para, kush do t'i u kthejnë, se duhet t'i u kthejnë, kur kontrolli i lartë i shtetit përcakton një dëm të caktuar, dikush duhet t'a marrë mbrapsht. Atëre, ne, si kundër atëre, tashmë të vërtetuar në pretendimin ton, edhe nga kontrolli i lartë i shtetit, i thamë zotit Veliaj, rikthej çmimin e mëparshëm. Dhër administratën tënde të bëjë një lekë punë, dhe jo të mendoj se si të vijë dhe të abuzojnë me tendrat publik, dhe të përcaktoj koston reale, dhe atja u bëjmë publik qytetarëve, na jep vendimin tënd, na jep kostot e tua, ne t'i krahasojmë me ekspertë dhe tjerë, dhe t'i themi publikut, po zotrin, dhe a di kush ka qenë patrupsia me e madhe e zotit Velie dhe e këshilltarëve të majtë, pa diferencë, sepse për fat kesh në këtë lojë numrash, përfshihet dhe LSI dhe PDU-ja.
Për shkak të keni prodhuar ju të shkurtër. Jo, jo, lare kush e ka prodhuar. Nuk ka rëndësi se kush është prodhuar. Po dhe zgjedhjet dyra drektori të lutem, në zgjedhjet vendore nuk u prodhuan nga lista e PD-s. Kjo nuk ka rëndësi, erdhën si rezultat, kanë ardhur aty në mbrojtje interesat e qytetarëve. Nëse kanë ardhur në mbrojtje interesat e rionëve listë, ta dalin ta thon publikisht ose të distancohen publikisht. Ju lutem, nëse merren qytetarë janë ata 2800 vota në Dibër, ka çfarë? Policia çfarë? As Tiranë. Policia? Policia është në Flirt. Si në Flirt? Në Flirt nuk është më ata, është në Flirt me kuristë qytetarëve. Është në Flirt me kuristë qytetarëve se ne nuk po i kërkojmë vlerësisë të prish pazaret politik. Le ti bëj si duan pazaret politik. Por interesin e qytetarëve mos ta cënojnë në favor të Erion Velis. Dhe tha indeksim i çmimit biletës. A e kuptoni se çfarë tallje është për mençurinë e shqiptarëve? A e dini ju që indeksim do të thotë kur këtë vlerë paguan qeveria ose shteti shqiptar? Ja. A i thot indeksimi çmimit biletës, vazhdo dhe sot paturpsisht pretendoj se ka indeksuar çmimin e biletës, ndërkohë që këtë indeksim e paguan qytetari nga xhepa. Pra dhe nga pikpamja e gjuhës apo e fjales përdorur, a i talet me tiranasit. Dhe tiranasit, për fat keq, deri tani, kanë ndendur duke e bërë se irë. Unë duhet më kalosh në një problem tjetër, nuk e di nëse e një vapoj që ka lidhë e bashkim. Shikoj çdo ditë që pene, që ule, bëllë. Shikoj shirazin që dorëzojnë bizneset e tyre dhe ikin nga shtytë e këmbës vetëm për shkak të rritjes taksave. Bile sot pasi lajmë që edhe këto kryqet e farmacive paguan kanë, po meqenëse Ilir Beqa do t'i vlerë falas. Atëherë, është tabelë elektronike ajo. Atë e ka konsideruar tabelë elektronike zotria dhe të merë 900.000 lekë të vjetra për metër katror. Pra në rastin, në qofë se një kryq farmacie është gjysë metri katror, pra në si përfaqen që zë, a i të merë 450.000 lekë. Dhe e dini për qëfar? Për asgjë. Qëfar kosto ka bashkia, ose qëfar dëmi ka qyteti Tiranës nëse vendosin tabelat? Për qëfar? Mund të më thoni ju? Se unë nuk di do më thënë. Por me gjitha të leti referohemi ka fakteve konkrete. Kjo që thoni është e vërteta tjetër e idhur e një viti e gjysëm qeverisje të Erion Velis dhe zbatimit paketës fiskale rilindiste, do të themi. Qar. Sepse për fat keq, u miratua në qeveri dhe Erion Velia nuk bërë jazim shumë dhe jazim më pak, vesëm se të kaloj në maksimumi ligjor të ngritjes të asaj që jep ligji. E dini që ka ndodhë? Ligji përcaktonte në kohën e Zotit Berisha, pra me një vendim të qeverisës Berisha, tha që qeverisja vendore ka të drejtë deri në 10% të ngrejë nivelin e taksave nga ajo që përcakton shteti. Zoti Rama ja dha të drejtën Velia. Si shkruan diku sa 300 vlerëstari pa e, por Leonardolli thotë po është i vetëm në Tiranë. Jo, nuk jemi. Bozo, kur del në njerëz thotë del në gjysmë zemre. Jo, nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. E vërtetë në atë që thotë qytetari dikush është që ne censurohemi. Ne thresim media dhe mediat nuk na pasurojnë. Ne japim lajmin dhe dalim, unë po ju bëj një pyetje qytetarit dhe gjithë qytetarëve për të parë se në çfarë niveli ka arritur diktatura në Shqipëri. Më thoni sa nga të përditshmet shqiptare që pretendojnë se merren me problemet e qytetarit, nxorën në faqet e parë kërkesën e qytetarëve për të respektuar për shumë gazeta që më thon hapur që ne smerrim me Erion Velin, kemi kontratë. Konflikt interesi. Kemi kontratë me të. Po atëherë më falni një sekondë. Sigurisht ai ka të drejtë. Partia Demokratike është opozitë dhe duhet gjej forma dhe mënyra tjera për të shkuar te qytetari. Ne po i provojmë të gjitha, por e vërteta është që përgjithsisht shumë nga këshilltarët, sigurisht nuk mund të dalim dot të gjithë këshilltarët, sepse kemi secili profilet tona dhe detyrat tona me fjalë, por ne kemi dalë gjithë. Ka dalë Zoti Spau, ka dalë Zoti Topollaj, ka dalë Zonja Bozdo, ka dalë Argurina Ivani. Qarë dhe ata si shikojnë. Unë e mirë kuptoj dhe mirë prej çfarë do lloj. Nuk po them që ne kemi bërë maksimumin tonë. Opozita nuk ka kur shumë mirë. Opozita është vetëm kënaqshëm deri ditën që vjen në pushtet. Një avokat. Ne përpiqemi. Pra, për të ardhur këtë ato që thoni ju, unë po jap qytetarëve disa shifra. Vetëm në 10 mujorin e parë të këtij viti, janë 4550 subjekte të cilat po thuaj se rezikojnë të konfiskohen të gjitha asetet e tyre, sepse nuk kanë paguar detyrimet pranë zyrës të tatimeve. Ndërkohë që një vit më parë, pra në 2015, në tër vitin rezultuan biznese të këqij 3400. Pra kemi më shumë se 1100 biznese në 10 muaj, po në 2 muaj që vijon që janë edhe më të vështirët akoma, kjo është e para. Për ato që pena që thoni ju, një, kjo u marrë me shembull konkret. Një dyqan fruta perimesh
i cili ka paspaguar 38.000 lekë të vjetra në dit, detyrime në bashkinë e Tiranës, sot paguan 224.000, pra 489% më shumë. Leshtuan ata që është dyfishuar, 10 fishuar, e shkuar 10 fishimit. Këto janë fakte konkrete. Ja ku janë, për kamerën, lutem, nuk e di. Atëra, vetëm ta shikojnë. E kemi përgatitur qëllimisht për bisedat dhe kontaktet që kemi patur dhe vijojmë të kemi me bizneset në teren. Por e them edhe njërë, për fat keq, për arsye të censurës mediatike, aktivitetet tona, edhe kur vinë dhe pas ndiqen nga kamerat, shpeshherë censurohen ose kalohen me një lajm shumë të thjeshtë. Kjo është njëra prej tyre. Profesionet e lira, noteri, avokati, të gjitha që janë njerëz që mbajnë familjet e tyre me bukë, ose nuk janë miliarder. Paguanin 113.672 lekë të vjetra, sot paguajnë 425.264, 274%. Pra më kuptoni që ku jemi, për fat keq, njerëzit duhet kuptojnë një fakt fare të thjeshtë. Nëse ju duket retorik politike, nëse ju duket gjoja rikthim në të kaluar, reminiscenca apo mungesë argumenti, e kanë shumë gabim. Më lejo të jemi drejt për drejt, zoti Bendo. Rama që ditën e parë që ka marrë pushtetin, e ka treguar dhe gjatë kohës si qeverisë të Tiranën, por tashmë që i ka uzurpuar të gjitha pushtetet, ka kaluar ose ka ndruar diktaturën e proletariatit me diktaturën e urisë. Dhe është nga diktaturat më të poshtra dhe se vetë sistemi komunist. Më leoni vetëm të thotë nga politika, shpjet në Shqipërinë e 88. Jo, me dy fjalë do t'ja bëj. Pa ai e ka Spanjë, jo do ta shpjet. Ai e ka zbritur dhe më poshtë. Unë po ju them një diçka. Në kohën e diktaturës, në rast se ju burgoseshit, hanit një pjatë bukë në burg. Në rast se internoheshit, punonit në një nga zonat e ndryshme ku ju caktoheshi, por në rast se ti punoje fort, merrje një shpërbleshje si pas punës si bëhe, pavarësisht se ishe i përndjekur politik. Sot, çfarë do? Sot në heshtje të lenë pa bukë, të lenë fëmijët pa bukë, të lenë bashortën pa bukë. Dhe pasoja e diktaturës urisë për të mbajtur pushtetin politik, është pikërisht ajo situatë tragjike, alarmante, që çdo qeveri e botës do të kishte mbledhur, do më dhënë të gjitha resurset e saj për të parë që vjen prej krimit në familje. Sot, ndodhin gjëra nga më të rënda, zoti Bendo. Dhe e dini përse ndodhin këto? A e dini përse ndodhin këto? Sepse njerëzit ndjehen totalisht të braktisur dhe të pashpres. Nuk kanë qenë kaq të pashpres askur po vdiste diktatura. Sot janë të zhgënyer dhe është e qëllimt u zhgënyen kjo nga gjoja demokracie që po krijon Rama, që s'ka lidhje fare me demokracinë e vërtet. Dhe kjo është pasyra e Tiranës. Kjo është pasyra e Tiranës. Edhe një argument i fundit në lidhje me Erionin se ne dim. Më thotë dikush që të gjithë gazetarët që u kaqëruar nga një flet, kështu që brenda një muaji deri dy muajsh do të ishin kioska sepse do të ndodhen kioska të tjera. Çfarë është kjo gjë? Di e njohim si problem? E njohim si problem sepse jemi vënë, kemi kërkuar edhe për këtë çështje sqarime. Përgjigjja na ka erdhur është që jo akoma nuk është një vendim, po ja se po vinë këto kioska të reja dhe duhet bërë rregullimi dhe aty ne u kemi çka kioskash, sepse ne zyrtarisht nuk kemi asgjë. Më falni, shikoni çfarë them. Që të vendosën këto kioska në qytetin e Tiranës, ka zënë të një hapësire të konsiderueshme publike. Por të drejtën, për të dhënë këtë hapësirë publike në përdorim qoftë edhe bashkisë, e ka Këshilli Bashkiak dhe me 3 të 5-tat. Keni marrë vendin? Po s'ka ardhur fare më, është një mungesë transparencë. Kjo është mungesë vetë si po një lloj si vendosën taksat. Po më falni, ku keni parë dhe keni dëgjuar në 20 vitet e shtetit shqiptar, se unë ju them ne jemi në gazetari prej vitesh bash. Më thoni ju, kur ka bërë vaki që ditën për diell të jepet abuzime dhe korrupsion ka patur, por të guxohet që të jepet drejt motrës së drejtorit të institucionit tenderi. 1 miliard lekë vitra, 3 tendera ka marrë motra e zotit Tusha, që është drejtor bashkinë e Tiranës, dhe më thonë nuk ka konflikt interesi, dhe dini çfarë ju them, zotit Tusha është viktimë këtu. Zoti Tusha po përdore sigurisht për përfitime personale, por nuk mund të jetë zoti Tusha që operon kokën e vet pa ditur Erion Velije se ku shkojnë tenderat. Sepse sigurisht ky ka vendosur sikundër dhe bërë veprimet jakobine që gjykata e ka rritur nga 20% siç i ka qenë e babait të tij shpirtëror Rama, tani ka çuar në 30% vlerën. A është e provuar kjo që themi? Me fakte konkrete i takon prokurorisë, ne kemi dokumentacione respektive. Prokuroria të bëj, kemi 5
çështje shumë të rëndësishme për cilat kemi shkuar në prokurori dhe prokuroria hesh për fat keq. Ka dalë laborator i shkencor, që është organ zyrtar i shtetit shqiptar dhe i thot firma për gjobën e 8 dhjetorit është e falsifikuar. Dhe po vjen 8 dhjetori tjetër, kaloi 8 dhjetori tjetër dhe prokuroria nuk ka bërë absolutisht asnjë lloj veprimi. As për liçenin, as për parkingun që ju e keni dhe këtu në fotot e parkurimia që kemi çuar. Të paktën kthej për hir zyrtar thotë sotrin kjo çështje pushohet sepse nuk qëndron. Heshtje totale. E kuptoni deri ku ka shkuar diktatura në këtë vend dhe kush e bën këtë gjë dhe flet për reformën drejtësi, personi i cili e ka dhënë nën zot drejtësinë sot. Duhet ndër argument. Kemi disa zhvillime në Partinë Demokratike, u bën një fest ndryshe nga të tjera, të cilat prirëse së vërtetë ishte një gjë veçantë, sepse erë të gjithë u hapën portat për gjithë demokratët. Dhe për çdo qytetar. Erë për çdo qytetar. Nuk e kam ndryshim, u bën ftesë edhe me të senatorët. Si antar i Këshillit Drejtues të Partisë Demokratike. Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Dua me plot gojë të më thuash. Ua ktheni do besimin njerëzve? Tani, nëse do të ishte thjesht në konceptin e një deklarate politike, mund thoja pas lloj hezitimi, po. Unë përpiqem të jem argumentues në këtë fakt. Dhe po them vetëm tre element kryesor për t'u kërkuar njerëzve jo thjesht të na besojnë, por të na dëgjojnë dhe të gjykojnë dhe pasaj të vendosin. Kemi qënë për herë të parë në kuptimin e mirëfillë të fjales në pushtet, sepse nuk mund të konsiderohet pushtet 92-96, flasim në situatë, është vetëm formalisht dhe për statistikë drejtimi shtetit shqiptar, nga viti 2005 dhe në vitin 2013. Po ju them vetëm disa elementë. Sa i takon çështjeve të Shqipërisë dhe të integrimit euroatlantik të Shqipërisë, Partia Demokratike i mbajti të treja premtimet që tha. Vendin e futi në NATO, hapi, liberalizoi vizat për shqiptarët që ishin nga fitoret më të mëdha, që sot shqiptarët ndoshta dhe mund mos ta ndjejnë se ju është bërë si një praktikë e përditshme, por po e ndjejnë nga rreziku i rikthimit të vizave, si rezultat domethënë largimeve masive, jemi të dytët mbas sirianëve Brazil kërkues në Europë, dhe pjesa e marrëveshjes asocim stabilizimit, e cila ju e dini shumë mirë, vetëm formalisht u miratua sapo erën socialistët në pushtet për arsye të kokëforcisë së tyre. Vijojmë tek pjesët e zhvillimit dhe evoluimit ekonomik të vendit dhe le themi prosperitetit të qytetarëve, që është shumë e rëndësishme, po aq e rëndësishme sa integrimi i Shqipërisë. Unë besoj që aplikuam elementet e taksave të ulta që i dhanë një shtyrë shumë të madhe dhe formalizuan ndjeshëm biznesin informal deri në atë kohë. Nuk besoj se ka kush i vënë në dyshim faktin e mirë menaxhimit parasë publike në investime të mëdha publike. Ndërtime shkollash, rrugë infrastrukturë, teknologji, sot Shqipëria është nga vendet me një ekses më të madh në internet. Sot në rrasë ne sot kemi të vetme mundësi për të bërë një opozit të pacensuruar, është thjesht vetëm nga rrjetet sociale që është rezultat i politikave të qeverisë Berisha për të liberalizuar dhe për të lehtësuar në kuptimin e çmimit dhe vlerës tregun. Ju e dini se do thot paguash internetin qoftë në vendet tjera të Europës. Në Rumania e para dhe mbas Rumanisë jemi ne në Europë. Pra, kjo është e para dhe kryesorja. Hapje të vendes së punëve, po jo nëpërmjet punëve në shtetëse. Ne jemi parti e djathtë, nuk pretendojmë të rrisim ta asociojmë vendin si Greqia. Por në përmjet taksa e shesht, po one stop shopet, por doing business në Shqipëri që u shndrua do më thënë një element shumë të lehtë, po mundësia do më thënë për të thithur investimet të uaja dhe që investitorët e uaj ndjeshin shumë mirë. A e dini që dhe sot e kësaj dite të paktën dhe nga raporti i fundit më i fundit i FMN-s, theksohet se vetëmja arsye që nuk e la Shqipërinë të binte në recension, ishte fillimi i zbatimit projektit TAP, që ishte iniciativë, le themi dhe insistim i vazhdueshëm i qeverisë Berisha dhe personalisht i zotit Berisha, dhe hidrocentralet. Pra, vetëm këto dy elementë filluar në kohën Berisha. Më thoni, çfarë është investuar publikisht me përjashtim të luksit për zyra, luksit për udhëtime jashtë shtetit, luksit për makinat e zyrtarëve të lartë, që nuk ka asgjë të keq që të kenë. Figura e shtetit dhe personalitetet shtetëror janë personalitetet shtetërore, por janë në proporcion.
Të gjithë ato i parë, e njëri gjenerale si është për shembull për mendë kohë. Atëre, unë besoj se po sepse jam njëri që jam gjithkohës në teren. Për të ardhur ke pjesa, pse duhet na besojnë shqiptarët? Pra unë bëra një parashtrim të asaj çfarë ka bërë Partia Demokratike, sepse në fund fundit edhe një parti politike si karakteri njeriu. Në qoftë se është njëri besueshëm, nuk mund ndroj rrugës se të bëhet njëri gënjeshtar dhe njëri ogënjeshtar. Dhe vim tashmë tek Partia e drejtuar nga Zoti Basha. Pse është i besueshëm Zoti Basha në ato që thot? Sepse thot gjërat krejtësisht të realizueshme. Atëherë, thot taksa nga 10% do ta kalojmë në 9%. Dhe është një gjë që e kemi bërë dhe ka rezultuar fitim pruse për buxhetin e shtetit. Por lecuse për qytetarin dhe fitim pruse dhe për xhepat e qytetarit, biznesit e tjera. Ka thënë që ne do të ulim në 15% të VSH-n. E kanë shumë vende të botës të ulët. Më lejoni të them që në vende të tjera, për shembull, nëse TVSH-ja mund të ketë që 22 për projekte për produkte të ndryshme, kanë patur një TVSH prej 8% për çdo produkt ushqimor. Që të mos krijon një Shqipëri e cila ende nuk është konsoliduar nga pikpamja shtetërore, Zoti Basha thot 15% për gjitha dhe kemi lehtësim si në produktet industriale, ashtu dhe në produktet ushqimore sa i takon vlerës. Si mund të ma shpjegoni ju që Shqipëria, vendi më i varfër, ka çmimet më të larta në rajon? Sepse janë, në qovë se u akuzua njëre në kohë Partia Demokratike se kishte krijuar oligopolet, pra monopole këtu, monopole këtu, a e di çfarë ka ndodhur me qeverisjen rilindiste, diktatoriale, neokomuniste? Kemi mega monopolin. Mega monopoli i cili drejtohet drejt për së drejti nga Rama dhe për fat ke gjithë krimi organizuar që është mbështjellë rreth tij. Sot ne jemi në Republikën e Ashashit dhe nuk mund të pretendosh që në Republikën e Ashashit të funksionojë ekonomia e tregut. Do të funksionojë ekonomia kriminale, një ekonomi e cila do të varfëroj maksimalisht e para, jo vetëm qytetarin, por dëmimi i madh që po bën. Dëmimi i madh që po bën është që po vdes çfarë do lloj iniciative për të kaluar drejt biznesit, sepse thash është diktatura e urisë. Ha? Diktatura financiare. Nga një anë të detyron ta mbyllësh nëpërmjet të gjithë procedurave zyrtare, pra rritjes së taksave, dhunës, gjobave, e di si gjobiten dyqanet nga Bashkia e Tiranës nga Qeveria Qendrore? Përhiq asgjë. E dini sa lehtësisht ju bllokohen bizneseve, qoftë bizneseve të vogla, llogaria bankare, sepse nuk je për llogaritur mirë tabela, po e shfaj dyqanit për atë punë që punoj se bashkisë ç'a bën. Ku i gjen të drejtën ky njerëz të bllokojë llogarinë bankare të një biznesi? Më thoni ju ku keni parë shtetë e Europës, sepse nuk është për llogaritur apo nuk është vjel taksa e tabelës të mbyllës llogaritë bankare, po ti e ekzekutove atë biznes. Ai s'ka mundësi të bëjë absolutisht asnjë veprimi. Pra këto masa drastike nuk janë masa për shtetin ligjor, këto janë masa për shtetin diktatorial. Këtu jemi dakord. Ë? Tatin fitimi që u vu i shtuar, që u vu tregtarëve në kohën e komunistëve të parë, por i përsëritet me metoda dhe mënyra të tjera nga neokomunistët sot, dhe për fat keq, nuk kam personalisht asnjë lloj reminiscence ose ndjesie në raport me të shkuarën. Këta nuk është se bëjmë be për Enverogjën, këtyre se janë ndjen fare për Enverogjën. Këta jo, po jo një ballin gazetë. Të lutem, lërë të mbaroj. Ata e përdorin, më lutem. Ata e përdorin Enverogjën për të bërë vetën Enverogjë. S'mund të dojë diktatorin e më parshëm. Ma besoni, një diktator i ri nuk mund të dojë. Ky do të ngjelet një histori. Çfarë bëri Enverogjë kur hoqi të drejtën e besimit tek feja? Sepse deshti ishte ai perëndia e shqiptarëve dhe zoti i shqiptarëve. Të njëjtën gjë do të bëjë Rama, por të bëjë duhet të fshi Enverogjën, po se bën dot. Sepse të gjithë ata që e mbështesin janë pjella të sistemi. Në unë po ju them, ne kemi denoncuar fakte për emrimin e një punonjës i policie në detyrë të lartë në komisariatin e Malësisë Madhe, shef komisariatin në rast se nuk gabohem, që ishte komandant i togës e ekzekutimit gjatë regjimit komunist. A e dini se që punë bënte komandant i togës e ekzekutimit? Që ta dinë gjithë qytetarët dhe të rinj që na ndjekin, sepse nuk e njohin akoma Shqipërinë e diktaturës dhe krimet e rënda që janë zhvilluar këtu. Ishte personi i fundit që qëllonte në kokë të ekzekutuarit që të mos mbetej asnjë gjë. Kemi bërë këtë lloj lufte, ju e keni të përkryer. Unë kam luftës. Unë u thash alternativa të PD-s. Ma mbyll këtë shpresë. E mbylla. Ma mbyll cila shpresë. Atëre, këtë ju thash. E para është kjo që ne vim nga një trashëgimi konkrete dhe me fakte
që kemi mirë menaxhuar dhe mirë administruar shtetin, e dyta vi me propozime të ngjashme të cilat praktikisht dhe realisht janë zbatuar, dhe ajo që është më e rëndësishme, zotë Bejo, ajo që është më e rëndësishme, shteti merr fytyrën e koncepteve që partia që drejton shtetin ka. Dhe çfarë thot zoti Basha? Ne thot do të heqim së gjitha, le të themi, pushtetet e shtetarëve për t'iau kaluar sa më shumë qytetarëve, duke filluar që nga qarkullimi brenda partisë, që është shumë e rëndësishme, nëse do zhvillojmë zgjedhjen një herë 2 vjet, po çovë një herë 4 vjet për kryetarin e partisë dhe për forumet e larta drejtuese, do të thotë që gjithë njerëzit duhet të jenë raport me performancën se do votë besohen. Kjo është e para. E dyta, kur thotë do t'ju kaloj më shumë pushtet qytetarëve, do thotë që nga çështja e referendumit. Pse s'bëri një referendum vendor zoti Velia apo zoti Rama për plerat e për këto? Pse nuk bën referendume me këto njerëz? Pra këta njerëz që janë shumë të mirë për të na dhënë votën. Po që nga më falni për shprehjen, se s'dua të fryja skan, se i bie të jem dhe vetë pjesë asaj, po që kemi shumë budallënj për të vendosur për të mirën apo për të keqen tonë. Ka shpresë? Absolutisht që ka shpresë. Votimi masiv i Partisë Demokratike dhe shkëputja njëre për gjithmonë me rilindistët neokomunistë të diktaturës, do të jetë fundi përfundimbari i tranzicionit. Ato që thotë zotit Basha do të realizohen brenda 2 viteve të para të mandatit për zhveshjen e shtetit nga pushtetet e mëdha, dhe njerëzit do ta kuptojnë realisht se kanë të drejtën, 4 vite kalojnë shpejt, pavarësisht se me ç'kosto. Dhe ne do të përballemi me ta, dhe do të përballemi me ta jo një herë 4 vjet, përballemi një herë 2 vjet me qytetarët, se kemi dhe zgjedhje vendore. Dhe mund ta tregojnë aty vot besimin e tyre. Dhe unë nuk e besoj që do të jetë, por nuk e kërkoj këtë për mëshirë. Absolutisht në asnjë mënyrë. Ne kemi gjitha resurset. Kemi njerëz ju i keni parë që shfaqen studio televizive. Kemi zotin Bashë që duhet kryeministër, nuk besoj se të kemi, e ka thënë dikush një kolegu ynë, është i dyti kryeministër nga koha e Mitrës Frashkit që ka mbaruar shkolluar në Perëndim. Jo se është një gjë shumë e madhe apo shumë e veçantë, se thua të thyej. Por ka një avantazh tjetër, që zoti Basha dhe shumë të tjerë edhe ne vetë në gjithë mënyrën tonë ndërtimit, ka ikur në një mor shumë të re dhe ka marrë një formim perëndimor, jo thjesht do vetëm sipërfaqësor. E ka në thelë, përveç pjesëve të shkollimit. Dhe unë besoj se ere ka reflektuar të dhe në opozit bërjen e ti. Kemi një opozit, e cila është shumë korekte, kemi një opozit e cila nuk merret me hamëndësime dhe thashetheme, me prova dhe fakte konkrete, denoncimet që janë bërë nga opozita jonë, nuk besoj. Dhe këto denoncime nuk kanë ngelur në foltorën e Partisë Demokratike, po kanë shkuar dhe në organet kompetente. Dhe këto janë treguesit më të qartë, që nesër PD-ja nuk do të jetë absolutisht, jo që s'ka një, por do realizoj këto tre premtime thelbësore. Të falenderoj që të kisha në studio, i ndërruar. Gënajsi e ime. Të ndërruar të diskut, të kisha në studio me zotin Leonard Olli, kryetari i qytetarëve bashkia për PD-n në Tiranë, por një kosisht edhe antar i qytetarëve kombëtar të Partisë Demokratike, i cili, duam ne është njëri që mba më shumë shenime nga hallet tuaja. Është një avokat i mirë. Faleminderit për përpiqemi.